Derbi i Gjirot së dytë në ligën e parë të futbolit të Maqedonisë ka sjell humbje 3-0 për Shkëndijën, që u duk dukshëm e lodhur për ballë Vardarit, që qartë ishte më i freskët duke ditur se përshëndeten nga garat europiane që në pengesën e parë. Skuadra kishte start të mirë kur administronte lojën dhe krijonte raste shënimi, mirë po pa mundur të avansoj. Përballja gjithkohon u shoqërua me korë ofenduese të tifozve të Vardarit, që edhe njëherë nuk kursyen sharjet në baza nacionale ndaj shqiptarve. Në ndërko, klubi Tetovar ka dalur me një reagim pas kësaj ndeshje. Me këtë rast, klubi i futbollit Shkëndija shprej indignatë të thellë dhe ankesë të hapur në adresë të Federatës së Futbollit të Maqedonisë, që përmes delegatit të dërguar në derbin e Gjirot së dytë të ligës së parë të futbollit të Maqedonisë, Vasco Kantarqiev nga Strumnica, lejuan vazhdimin dhe zhvillimin e ndeshjes edhe përkundër faktit se nga tribunat nuk kishin të ndaluara skandime racore dhe thirrjet për gjenocid kundër shqiptarve. Situatën e rëndon fakti që gjithë kjo u zhvillua para syve të komisarit për gara pranë Federatës së Futbollit të Maqedonisë, i cili gjithashtu nuk e patë rrugës që të paktën për një moment të ndërprej ndeshje dhe të kërkohet ndërprerje e koreve ofenduese. Përveç 2-3 thirrjeve për anim korrekt nga spikeri zyrtar i ndeshjes, delegati nuk ndërmori asgjë për të ndërprerë korret nacionaliste. Ne si klub ndjehemi direkt të prekur nga kjo situatë dhe kërkojmë urgjentisht nga Federata e Futbollit të Maqedonisë që të shqyrtojë këtë situatë dhe të tjera të ngjashme, duke sankcionuar ekipin vendas për organizim të dobët të ndeshjes dhe mos sigurim të kushteve minimale për lojë fair dhe korrekte, konform standardeve të UEFA-s dhe FIFA-s. Nëse Federata e Futbollit të Maqedonisë nuk ndërmerr masa tani më të rënda ndëshkuese në mënyrë direkte, do të jetë motivuese e vazhdimit të shfaqjeve të tilla. Për fat të keq, jo vetëm nga rrugaç dhe huligan që përkrajnë ekipin Nikoqir në ndeshjen e të dielës, por edhe të publikut më të gjerë që dje nuk dalonin nga huliganët. Ofendimet dhe skandimet në baza nacionale dhe komplet materiali dëshmues për sjelljen fashiste jo vetëm të huliganëve rrugaçëve të ashtu quajtur komit, por edhe pjesës tjetër të publikut që më asgjë nuk dalonte nga soi i tyre, do t'u dorëzohet strukturave të UEFA-s si dëshmi për mos sigurim të kushteve minimale për zhvillim normal të një ndeshje futbolli. Në të njëjtën kohë, klubet shqiptare do të detyrohen të rishikojnë statusin e tyre garues. Nëse Federata e Futbollit të Maqedonisë dhe më tej lejon dhe stimulon standardet të dyfishta në këtë kampionat garues, të dielën dikush faqi gjithë arsenalin ofendues në drejtim të shqiptarëve dhe Federata e Futbollit të Maqedonisë me mosangazhimin për ndërprerjen e koreve raciste në mënyrë direkte provokon mlev dhe gatishmëri për revanshizëm, për të cilën më vonë vetë ne si klub detyrohemi të paguajmë gjoba të majme. Ky reagim nuk ka as pak për qëllim arsyetimin e lojës së dobët nga skuadra jonë që u publikua si raport më njëherë pas përfundimit të ndeshjes, por gjithsesi se këto sjellje raciste dhe shoveniste ndikojnë edhe në demotivimin e futbollistëve, thuhet në reagimin e ekipit të Shkëndijës.